Gjatë vitit 2022 kemi administruar 1697 ankesa të pranuara në mënyra të ndryshme nga ana e qytetarëve. 34% e tyre i kemi orientuar për hetim penal në departamentin e hetimeve në kuadër të Inspektoratit Policor të Kosovës. Pjesën e mbetur 66% i kemi orientuar për hetim disiplinor apo administrativ në divizionin e hetimeve të brendshme dhe verifikim të skaluarës në kuadër të policisë Kosovës që bie në fushëveprimin e tyre ligjor. Në fushën e parandalimit dhe hetimit të vendimtarisë penale kemi pasur angazhim të shtuar duke shënuar rezultate më të larta ndonjëherë që nga themelimi i PK-s. Kemi hetuar 257 punonjës policor. Kemi arrestuar 108 punonjës policor dhe qytetarë në ndryshimet për përfshirje në vendimtari të ndryshme kriminale. Kemi rekomanduar suspendimin e 164 punonjësve policor. Kemi shumë raste në hetim, sigurisht për rezultatet dhe epilogun e tyre njoftoheni në momentin që ka. A ka nivele pak më të larta apo vetëm policë? Ka të gjitha niveleve, ne kemi arrestuar edhe në të kaluarën. Po e di. Tash ka pyetja ashtu. Tash ka të niveleve të ndryshme, informacione të ndryshme për përfshirje në veprimtari të ndryshme kriminale. Kam pas ankesa edhe e di që shku puna me kursin e fundit të mbrojtjes së afërt me disa policë që ditën e fundit kur kanë pas me u certifiku, kanë ndodhur problem aty, u prish ceremonia edhe pastaj ata pasi që kanë kalu krejt ato, do më thonë kriterit për me u pranun kurs, e kanë kry kursin, i kanë kry krejt ato procese, pastaj si duket, dikush kanë diku që ata mos të kalojnë atë. A mund është më informu që kanë duhet se më duket e keni pas në hetim këtë punë, kjo është një, a kanë diku politika në këtë rast. Është humbje e madhe dhe shpenzimi madhë, kur një operator që në fetë qoftë në mbrojtjen e afërt, i kryin gjitha fazet e trajnimit, dhe në fond nuk certifikohet për ndonjë arsye banale. Nuk kemi pas informacione që ka pas ndikim përkundrazi, unë e thash që ne besojmë që rekomandimi ynë për të rrit edhe për të zbatu kriteret e verifikimit mund këtë qenje për arsyeve që këta zyrtar janë diskualifiku, sepse në të njëjtën kohë ne kemi zhvillu një inspektim që nuk lidhe me këtë rast, për arsye tjera është nisu ai inspektim, dhe përgjigja ishte që ne në atë kohë kemi dhënë rekomandim. Në fakt janë dy lloj verifikimeve që bëhen. Është verifikimi që bëhet për nëse zyrtari që rekrutohet ka të kaluar shkelje disiplinore, penale, bëhet verifikim standarde personale në inspektorat. Po ajo që ne kemi rekomandu është që zyrtarët e Institutit të Mbrojtjes së Afërt, meqense kanë çasje në informacione, në agjendë të presidentit, kryeministrit, të institucioneve të larta, ata duhet të verifikohen edhe të kenë leje në sigurisë nga Agjencioni Kosovar për Inteligjencë, për shkak se konsiderohet që kanë çasje në informacione të nivelit konfidencial dhe sekret, dhe kjo ka qenë ajo që ne kemi rekomandu që të rritet niveli i verifikimit për këta zyrtarë, për shkak se është 24 orë në shoqërinë të kryeministrit dhe është e pa logjikshme që këta zyrtarë të mos jenë të verifikuar, gjithashtu edhe për delegacione tjera. Dhe unë fola për këtë lloj verifikimi. Ndoshta kërkoj falje. Në rregull, vetë tash e tha për herë parë dhe çfarë. Kemi të shtohen, ka qenë po, kemi kërku për shkak se zyrtarët që shoqërojnë presidentin, kryeministrin, kryeparlamentarët dhe nivele të tjera të larta të shtetit duhet të kenë për ne leje në sigurisë nga AKI-ja.